Po e unë gjithmonë përsërit po e përsërit gjeto me rancë është fitoria. Po marr parasysh qysh është tani me 1 pika me 30. Jemi në fazën e fundit, do të thonë edhe dy lojna kanë mbet, kështu që duhet të përgatitemi dhe duhet mas pari pi përvojës tëm, po thëmë që duhet të kemi shumë kujdes prej lindimeve, se na pret për dy javë, na pret kupa, ku jemi pretendent, fitojna edhe mu më vërmenet që do të harim qëllimit.